përshëndetje miqtë mi. Ndryshe nga ditët e tjera, ne sot ndodhemi në Kastorian në Greqi për të zgjuar një intervistë interesante me këngëtarin e mirë Arian Blloshmi. Ne do të diskutojmë rreth karrierës së tij muzikore dhe videoklipin e tij që së shpejti do të publikohet në rrjetet sociale. Po për gjithë ju që nuk e njihni mirë Arian Blloshmi, ai është një biznesmen mjaft i suksesshëm. Ai ka pasur një periudhë pauze në muzikë rreth një vit e gjysmë dhe është fokusuar në biznesin e tij. Por çfarë ka ndodhur me të? Le ta pyesim. Që pranoj ftesën dhe të rojmë se ardhën në të intervjis pas kaj shkollësh, pas intervjisës parë. Dhe në fakt, jo vetëm unë, por gjitha ta që puna shojnë, du në dy se qëfar ka ndodhur me karrierën e Arian Blloshmi. Më thënë që prej kohësh e publikimit të dy videoklipeve. A është i kënaqur Ariani me dy videoklipet e para dhe qëfar ka ndërmend të bëj me videoklipin që më ndodhë që do publikohet së shpejtë. Në vrama dhe njënë, falimderit për ftesën tuaj edhe për lodhjen tuaj nga Shqipëria drejt Greqisën këtu në Kastoria. Sa i përket karrierës time, karriera ime ka qenë shumë e ndjeshme. Po ta recitoja e ndjeshme që kam patur shumë koncerte dhe kam qenë jashtë. Brenda dhe jashtë Shqipëris apo si funksionon, do më të në koncerte në Shqipëri? Fokusimi im ka qenë, më shumë ka qenë jashtë. Më pasë për ndërpres, por gjitha koncertet që ti ke zhvilluar dhe ke prononcuar dhe në rrjetet tua sociale janë jashtë Shqipërisë. A mund ta dim pse? Çfarë ka dhe unike këtu dhe jo në Shqipëri? Sigurisht që është pak interesante. Sigurisht që kjo nuk ka qenë shumë e kërkuar brenda vendit, edhe jam ndjem shumë i lumtur që këto ftesa i kam pasur jashtë vendit. Sa i përket çfarë ndjen në fjalë fansat e mi apo mbar publiku, janë më të ndjeshëm grekët. Nuk do ta thoja ke grekët, sepse janë gjermanët, janë kanadezët, janë italianët që ajo do të pyesja edhe diçka tjetër. Ju keni pasur një periudhë pauze rreth një vit e gjys. Dhe në fakt është pak e dyshim kjo, nëse më lejon të them. Sepse pas publikimit të dy videoklipeve tuaja, le të themi që ishin besoj të arritshme për një këngëtar, domethënë që publikon dy videoklipet e një pasnjëshme. Besoj se ka arritur audiencën që mendonte se mund ta kapte. Besoj se je i kënaqur për këtë pjesë. Sigurisht. Okej, a mund ta dim se pse në pikërisht në këtë kohë që ti ke qenë në kulmin e karrierës tënde, ti bën një pauzë rreth një vit e gjysmë? Dëgjoj, nuk do ta quaj pauzë, sepse recitova pak më parë që ngarkesa ime ka qenë shumë e madhe. Dhe sigurisht që do doja që sa më shpejt të kisha nxjerrë dhe videoklipin e ardhshëm. Po për arsye të ngarkesës që kam qenë, edhe për arsye për të nxjerrë një cilësi sa më të bukur, sa më të mirë, sa më profesionale për publikun në përfaqësa të mi, ka shkaktuar të ketë vonesë e pikërisht disa punë të mia personale. Okej, okay, me që po dalin të punët tuaja personale, ne kemi informacione sepse Arian Blloshmi është fokusuar më tepër në biznes. Apo jo? Sigurisht. Si është e vërtet e gjithë kësaj? Sigurisht që kja shumë e vërtet, pasi unë kam edhe një aktivitet, nuk do të aqyra biznes, aktivitet familjarë. Që kam kryuar disa dyllim sera, nuk po e citoj sa. Sa sera? Nëse mund të bësh publike gjithmonë. Tani e rreth të 5 dilim sera. Afërsisht 5 dilim sera. Edhe për këta... Po si a bëni do më thëmë për trajtimin e këtyre? Apo i keni kohë që i keni bërë gjithto? Sëpse me sa din tregu shumë gosha është vështirë do më thëmë për eksport, import, apo dhe trajtimit brenda Shqipërisë. Nuk do të aqua edhe shumë të vështirë, pasi jam tepër i kënaqur dhe me këtë që kam bërë, pasi kam siguruar të ardhmen e familjes time, të ardhmen e fëmijës tim, që fëmija im nesër pas nesër mos detyrohet të ikë jashtë vendit si emigrant, siç ka udhëtuar babaja tia, por të siguroj një të ardhmen sa më të mirë në vendin e tij. Pastaj është e drejta tia si mund të zgjedhë, kemë mund të zgjedhë Shqipërinë apo Egjiptin. Besoj se gjithta që po na shikojnë janë, besoj se ka dhe një pyetje. Domethënë Ariani është fokusuar të kjo pjesa e
domethënë bujqësisë dhe ka lënë muzikën apo është thjesht një mendim për familjen e vet që familja tjetër sigur për sa i përket anës ekonomike dhe Arianit vazhdoi me karrierën e tij muzikore. Besoj se do të rikthesh përsëri në pjesën e muzikës. Sigurisht që unë jam në pjesën e muzikës e do të jem në pjesën e muzikës gjatë gjithë jetës time. Dhe nuk do të thotë që unë kam një biznes plus përveç karrierës time muzikore. Dhe kjo më bën që unë të vazhdoj të ardhmen e familjes time në një punë të dytë apo të tretë. Se sa më shumë të punosh, aq më mirë është për ty dhe për familjen tënde. Nuk është turp që të punosh të kesh një biznes apo një punë qoftë, sido që tjetër apo punë, është krenari që të kemi një punë që të mbijetojmë. Arian, do të pyesja diçka tjetër. Në rritjet tuaja sociale keni shpërndarë një spot i cili flet për një linjë transporti ndërkombëtar. Atëherë, si është e vërteta e kësaj? Është një linjë brenda përmendën Shqipërisë që përfshin gjitha vendet, sepse në rritjet tuaja sociale citohet sepse ju jeni një mos apo një bashkëpronar, aksioner. Aksioner. Si është e vërteta për gjitha, sepse e kam vërë që keni shpërndar dhe keni shpërndar pothuajse këto muaj të fundit, mos gaboj, këto kanë qenë këto 2 muaj të fundit. Si është e vërtetë për gjithë ata që kanë shpërndar? Jo, sigurisht që është e vërtetë, pasi unë jam një aksioner i një linje transporti ndërkombëtar brenda dhe jashtë Shqipërisë, si Greqi, Gjermani, Itali, Turqi, Zvicër, Francë. Janë shumë shtete që po, janë 30 autobus që 32 autobus, më fal, janë 32 autobus që janë në dispozicion. Akoma nuk kemi arritur atë fazën finale për arsye të dokumentacionit nga Ministria e Transportit, dhe së shpejti presim që Ministria e Transportit na japi licencë për të vazhduar linjën tonë ndërkombëtare. A janë edhe një pyetje fundit, pasi na duhet ta mbyllim intervistën sepse edhe koha nuk na premton. Ideja është kjo. Kush janë planet e Arian? Pasi si se tha dhe pak më lart, ju jeni duke regjistruar një videoklip. Pak detaje nga ky videoklipi. Si e parashikoni si do të jetë apo pretendon ta mbash prapë surprizë si mbajtës ditë parë? Jo, sigurisht që do të ketë surprizë, do jetë surprizë. Pasi jemi në përfundimin e xhirimeve, pasi është mbaruar orkestrimi dhe audio. E kemi të përfunduar dhe tani jemi në përpunim e sipër të videoklipit të xhirimit të platformës. Edhe kjo presim që së shpeti duhet na vi duke e shikuar edhe cilësinë, edhe që të dalit e thash recitova dhe pak më parë që duhet të kemi një cilësi sa më të mirë, sa më të bukur për publikun tonë. Arian, edhe një mesazh të fundit për gjithë fansat që të kanë mbështetur. E meritojmë. Sigurisht që po. Sepse kudo që keni qenë, nëse kam parë video që keni postuar në rrjetet sociale, ka qenë ata që të kanë duar të kishë. Dhe për këtë, ata meritojnë një respekt madh, të paktën nga Arian i vetë. Keni mundësi tani para kamerës, nuk t'ja thoni. Jo, vetëm respektin edhe përshëndetjen, por ata meritojnë më shumë se kaq. Meritojnë që vetë së të u falë zemë, për nuk mundë, se dua për vetë. Ideja. Dhe sigurisht që i falenderoj, se në mbështetjen që kam patë ndaj publikut edhe ndaj fansave të mi, kam patë një feedback. Po, një feedback pozitiv. Pozitiv, sigurisht pozitiv, se nëse nuk do ta kishim negativ, nuk do të ishim këtu sot. Edhe nuk do bëja videoklipin e ri. Do vishim nga Shqipëria, do vishim këtu në Kastoria për një intervistë bashkë me të trenjer në cavë, në dhe të falenderoj. Falenderoj shumë, Arian, të rojë gjithë mirë dhe suksese dhe lartë e mblarë. Gjithashtu edhe ty. Si spate sukses me dy videoklipet e para, të rojë dhe sukses me videoklipin e ri. Do kemi suksese, do kemi shumë projekte të reja, shumë projekte të bukura. Gjithsesi, nuk është ide e keqe të do të shohim si biznesmen, a? Sa i përket kjo... Të shkom prap kjo lloj veshja, ndoshta edhe biznesmen. Kjo është pak personale, nuk do të ta recitoja, sepse përkushtimi im është ke muzika. Ke muzika. Bajmën që të kam pyetur në intervistën e parë, bajmën kam pyetur qëfar do të bënd të Arian Blloshmi nëse nuk do t'ishte këngëtar. Më ke thënë në mos gaboj, a? Po. Nuk e din. Jo, vetëm buzhinier. Vetëm buzhinier që se baj dot. Të gjitha mund t'i paj për buzhinier. Domethënë, nuk e baj. Ne sapo zbuluam që Arian Blloshmi është një biznesmen i suksesshëm, nëse s'do të ishte këngëtar.
nuk do ta quaja biznesmen, siç po reciton ti, thjesht kam disa aktivitete familjare që duhet të ndjetojnë të biznesa. Akoma më shumë për familje, duhet bëjnë më shumë për familjen tim. Pra mishë, sot ishim me këngëtarin e minjor Arian Blloshmi për të kuptuar dhe për të për me dije, sepse ai përveç muzikës ka dhe një talent tjetër, si që ishte pjesa e biznesit. Na unë dhe në qapu, juroj gjithë të mirat dhe mirë pafshim.